Arma gjendet në vendjarje edhe dy orë më pas. Ekipet hetuese të ardhura nga Prishtina po hetuin edhe detajin më të vogël nga të shënat që të rënditën po dujivën. Shënon ora 16 ku 10 të shëna me armë zjarë u shkrepën këtu para hyrjes së gjukatës, mundët që ndër të qytetit. Nga këto të shëna, dy persona mbetën të plagosur, njeri për i tyre kalimtari rastit. Distanca e vogël me zvendit të krimit dhe stacionit policorë, bëri që djetra polis të dalin me njëherë në vendjarje. Për pak minuta, aty arritën edhe ekipet mjekësure. Njerin nga mjekët që arritën në vendjarje ishte edhe Muhammed Ymiri, por të vënjë është pjegoj gjithë situatën. Kemi intervenu me njëherë me ekipe, me dy ekipe, jemi shku në vendjarje, i kemi marë personat për 10 minuta, i kemi menagju, kemi bojë mostazën edhe kemi njësë për qëndën Prishtinës. Ani pse të vënjë bisedoj me disa dëshmitar që e pan nga afër gjithë këtë njari për shkak të rëzikut nuk pranuan të flasin para kamerave. Ata i than televizionit se konflikti mes këtyre dy familjeve kishtë një surqysh para një viti. Dyshohet se muaj më parë po të njetit kishin shton me armë zjarë rindaj njëri tjetrit në fshatin glamnik. Aty kishtë mbetur i plagusur një person. Jo zyrtarisht të vënjë mësën se nxarja ka ndodhur pasi të dy palët kishin dal nga një sanë gjyqësore në, gjyqësore në gjykatën e pudijivës. Por detaje më të holsishme mbi motive që të quan deri të kjo nxarje nuk po je policia. Një një përgjigje për televizionin konfirmuat plagosja dy personave pa dhe në informacionit tjera. E të gjitha makina që gjendeshin të parkuara për rrethve nxarjes janë blokuar deri në egzaminimin e ekspertve hetuës kurse të plagusërit po trajtojnë në qendrën emergjente të qëkukës dhe gjenden jashtë rëzikut për jetë.